Kjo është Shpresa. Shpresa punon për telefoni mobile, e cila i nxit konsumatorët me pagu 2-3 euro plotëherë për me provu me fitu një veturë, a banes, a telefon. Shpresa din që shansat me fitu shpërblimin janë më të vogla se me të hëngër arusha. Por detyra saj është me thonë shpresë edhe me t'i marë paret. Ky është Gzimi. Gzimi punon për Z-Mobile, e cila për një muaj i jep konsumatorve biset, SMS-a, sa të dojnë me krejt operatorët në Kosovë, edhe internet 3-4G pa limit për vetëm 2.99 euro. Gzimi e din që krejt fitojnë me këtë ofertë, edhe detyra ti është me të gëzu. Me Z-Mobile krejt fitojnë. Më lira telefoni për vetëm 2.99 euro. Ju ofron minuta, SMS e internet 3G e 4G pa kufi për një muaj. Çmimi i garantuar.